Tani Ilir Mehmeti do t'jap sinjalin, e ka bërë një gjë të tillë, nis sfida në Fadil Vukri. Me topin të parë luajnë futbollistët mysafir. Në aksionin e vazhduar nga Krasniqi, Arkimi me të majtën nuk përgjigjet askush. Por është aty Bytyqi që përfiton. I ullë topi, goditja Prishtina përpara. Minuta e 10. Sërish është Ardian Muja, sikurse në Gjilan edhe këtu. Çfarë momenti për Bardhe Kaldrit. Shumë që përfiton ndaj shetja, rëmben topin. Pasimi fenomenal, goditja e Mujës. Nuk i las një gjas portierit Maloku. Arkimi mirë, Kryesiu! 2-0! 2-0 në Transplisa tani! Kush tjetër? Kush tjetër për Seria I si duket? Të gjithë festojnë në stadion. Ishte aty Muja. Nga Mehmeti është Krasniqi! Si e! A e mirë zotri Maloku! 3-0, qka po ndodh? Spektakl! Maloku sheni këtu. I vendosur keq Maloku që po priste Arkimin. E pam që unë nisë në kraunit. Portreti Zekiria Ramadani tregon shumë. Ja mundësia intervenon Maloku. Nuk ndalët Prishtina, çfarë rasti për të shënuar një tjetër gol këtu. Tani Kostishin Gnapi. Largohet topi. Por mbetët përpara skuadra mysafire tjetër. Gjuajtje mund quhet kjo lirisht. Ibrahim. Arkimi për Manajn. Rrezikshme ishte kjo. Mjaft I mirë Arkimi nga Ibrahim. Ka qenë Hali. Mundësi për golin e 4. Shohem ka penalti. Penalti fiton Prishtina. Shumë pak ju desh gjyqtarit Mehmeti, I cili anullon vendimin e parë, nuk ka penalti. Të ndeshje kaq mjafton, thot Ilir Mehmeti. Prishtina është në finalet të Kupës së Kosovës. Fiton 3-0 ndaj Dritas edhe në ndeshjen e dytë gjysmëfinale. 2 gola nga Muja, 1 nga Krasniqi brenda pjesës së parë. Dhanë përgjigje për cilën skuadër do të luajë në aktin final.